Një ditë më parë, policia e shtetit bëri me dije se Merushe Gjuzi, 55 vjeçë nga Rrugëzhina, ndodhe në furgonin e pasagjerve në aksin Peqin Elbasan, kur në një moment ka hapur derën e furgonit dhe është hedhur. Gruaja ka ndërruar jetë në vendin e ngjarjes. Policia kishte marrë dëshminë e personave që ishin të pranishëm në vend ngjarje dhe punoi për zbardhjen e rrethanave që kanë çuar 55 vjeçaren në këto rrethana. Më herët në komisariat u shoqërua shoferi i furgonit për sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Një ndër personat që foli për median ishte një nga shoqet e të ndjerës, e cila tha se gjithmonë rinin të ulura bashkë në vendin e parë të furgonit, por këtë mëngjes deshi të ulej pas dhe ul vetëm, gjë që sipas shoqes ishte e çuditshme. Për më tepër, shoqja e viktimës ka dëshmuar se 57 vjeçarja kishte debatuar me bashkëshortin dhe pas sherrit mund ta ketë ndërmarr aktin e rënd. Sot sipas një njoftimi të policisë është arrestuar bashkëshorti 55 vjeçares Mahmud Gjuzi, 68 vjeç për veprat penale, dhuna në familje dhe shkaktimi vetvrasjes. Në lidhje me ngjarjen e ndodhur mëngjesin e dieshëm në aksin rrugor Peqin Elbasan, ku mbi jetën shtetasja 57 vjeçare, si pasojeve të hedhjes nga dera e pasme furgonit për pasagjer, me të cilin udhtonte, ju informojmë se, pas hetimeve të theluara, për rastin, specialistët për hetimin e krimeve të komisaratit të policisë Elbasan, vunë në pranga bashkëshortin e 57 vjeçares, Merushe Gjuzi, shtetasin 68 vjeçar banues në Rrugëzhinë për veprat penale, dhuna në familje dhe shkaktimi vetvrasjes. Nëpërmjet të dhunës psikologjike të ushtruar ndaj bashkëshortes së tij, 68 vjeçari dyshohet se ka ndikuar te gjendja rënduar psikologjike e shtetases M.G., e cila në këto kushte është vethedhur nga furgoni. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Elbasan për veprime të mëtejshme.